Kongres i Partisë Socialiste, shok, shoqe, miq dhe të ftuar. Ky është një stacion me rëndësi në rrugëtimin e partisë sonë. Jo thjesht sepse sot do të zgjedhim përfaqësuesit e familjes sonë të madhe politike në Asamblenë Kombëtare, prej cilës në fillim të sezonit të ardhshëm politik e parlamentar do të dalin edhe kryesia dhe sekretariati i ri ekzekutiv i Partisë Socialiste. Asë sepse sot nis praktikisht mbjellja e fushës fitores që do të korim pranverën e ardhshme, me një punë të gjithanshme në të gjithë Shqipërinë, me të gjithë shqiptarët, për të gjithë shqiptarët. Por sepse sot nis natyrshëm edhe projekti i Partisë Socialiste 2030, për cilin një gjenerat tjetër nga ata që janë aty në qëndër, në radhë dhe udhëheqës partisë, duhet marë crescendo, hap pas hapi, më shumë pjesë, më shumë peshë, më shumë përgjegjësi mbi shpatullën. Është kjo kohë e duhur për të nisur një tjetër investim të ri për kapitalin njerëzor të Partisë Socialiste dhe për të punuar me një ambicie të re, të madhe, paralelisht, jo vetëm për Shqipërinë 2030, po edhe për Partinë Socialiste 2030. Por, duhet ndalim një moment për të përshëndetur dhe falenderuar edhe në emrin tuaj dhe të çdo antari e antareje të familjes sonë progresiste, Lindita Nikollën. Lindita shërbeu si kryetare e Kuvendit Shqipërisë në 3 vjet jo të leta të jetës parlamentare të vendit. Bëri më të mirën e saj, si gjithmonë, qysh ditën e parë të shërbimit publik, si mësuese, drejtore e gjimnazisë në Antafaj, kryetare e njësisë bashkiake nr. 3, ministre e arsimit dhe deputete e Kuvendit Shqipërisë. Me modestinë e një mësuese të përkushtuar dhe seriozitetin e një njeriu që në çdo kohë dhe në çdo pozicion e ka vënë unin e vetë në shërbim të komunitetit tonë politik, Lindita është një shembull kuptim plot i si duhet të jetë. Në çdo rrethand dhe vështirësi, individi i zgjedhur nga ky komunitet në çdo hap dhe në çdo nivel përfaqësimi. Faleminderit Lindita për forcën e shëmbullit që ti je. Konflikti brutal politik që na ka shoqëruar fatkeqësisht përgjatë gjithë qeverisës sonë e ka kthyer Parlamentin Shqiptar në shëmbëtyrën më çedukuese dhe më acaruese për nervat e njerëzve të zakonshëm të këtij vendi dhe për këdo që politikën e sheh si një mundësi. Si një mundësi për të dëgjuar, për të kuptuar se çfarë ndodh, se çfarë mendojnë ata që janë përfshirë në arenën e saj. Si një mundësi për të bërë punë të mira bashkë me tjerët dhe jo për të hedhur helm, fjalësh liga për të tjerët. Ne mund të kemi plot arsye
dhe mund gjejmë edhe më shumë justifikime se sa arsye për të thënë se ai konflikt skandalos në atë mexhelis që është prekja e përjafshme e nivelit më të ulët. Tjetës publike, të sjelljes dhe të komunikimit publik nuk është faji ynë. Por ne nuk jemi si dhe qoftë të pafajshëm. Për kundrazi, dhe faji ynë nuk është se jemi burimi i ati konflikti. Dihet botërisht që burimi është tjetër kush. I njëjti që doli nga thellat e historisë të trisht të shqiptarit kundër shqiptarit, qysh se mori jetë parlamenti dhe nisi jeta pluraliste në Shqipëri. I njëjti që mori peng sa mundi e kurdo mundi Shqipërinë për mes duar të mbrapshta shqiptare, sa pa jo vetë shpalë shtetë në vitin 1912, dhe që tani më e ka katëndisur Partinë Demokratike në një qistern të ndryshkur helmi, e cila nuk i bën më as një pun, as dreqit vetë. I njëjti që ndotë për ditë ajrin e jetës politike dhe publike, duke qëroditur këdo që e thith akoma atë ajër me pasionin e